shëndetje të dashur fëmijë, jemi përsëri së bashku në mësimin e gjuhës shqipe. Tema për sot, a e dini se? Jemi në rubrikën Lexoj. Mësuesja ju uron një javë të mbarë dhe të gëzueshme. Atëherë, çfarë do të bëjmë ne sot? Ne do lexojmë pjesën duke mbajtur shënim fjalët e reja dhe çdo gjë që ju duket interesante. Do lidhim pjesën me pjesën e tjera që kemi mësuar më parë. Do nënvizojmë pjesët që pëlqejmë më shumë, të tregojmë me fjalë të thjeshta brendin dhe do ndaj përvoja tona me pjesën e leximit. Sot do japim shumë informacione dhe kuriozitete, të marra nga revistat, nga enciklopedia. Fjalët kyçe që shihni në ekran janë fjalët mbi të cilat është ndërtuar pjesa për sot. Burime dhe materiale didaktike, si në çdo orë mësimi, edhe sot shfrytëzohet teksti mësimor dhe informacione të marra nga enciklopedia dhe nga revista dhe librat që ju dashur fëmijë keni shfrytëzuar. Në përmbajtje që do zhvillojmë sot, leximin e pjesës, do të tregojmë llojin e pjesës, do ndajmë pjesën në paragrafe, për se cilin paragraf do formulojmë fjalim për mblese, do bëjmë punimin e rubrikës lexoj dhe kuptoj, si dhe punimin e rubrikës reflektoj. Dhe në fund, do japim mesajin tonë. Atëherë, lexojmë pjesën. A e dini se? Duke lexuar, do e shoqërojmë pjesën edhe me fotot e bukura që janë dhënë në libër. Dhe mësuesja Arbana, fotot i kam dhënë, i kam vendosur dhe në ekran. A e dini se? Teksti fillon me një pyetje. Bletët. Bletët janë ndër insektet më të dobishme që kemi. Ato fruturojnë lule më lule dhe mbledhin nektarin e tyre. Me të ato prodhojnë mjaltin, bletët rriten në ca shtëpiza të vogla që quhen koshere. Brenda koshereve ka huje prej dylli, ku bletët vendosin mjaltin. Njerëzit që rrisin bletët quhen bletorritës. Sa herë mund të piskoj bleta? Bleta mund të piskoj vetëm një herë në jetën e saj. Pasi bleta e fut thumbin te armiku, thumbi mbetet në trupin e tij. Kur bleta largohet, pjesa e pasme e trupit të saj shkëputet dhe më pas bleta ngordh. Pra, ky është paragrafi i parë, flet për bletët dhe fjalia për mblesë është bletët janë të dobishme sepse prodhojnë mjaltin. Dhe njerëzit që rrisin bletët quhen bletorritës. Fjalë të reja është vetëm fjala bletorritës, janë njerëzit që rritin bletë. Të tjerët janë të kuptueshme për ju. Dhe shkojmë te pjesa e dytë, qeni. Një këlysh qeni kur lind është i verbër dhe i papuqishëm. Kur ai mbush 2 vjeç, mund quhet plotësisht i rritur. Të gjithë këlyshët kanë të njëjtin trup kur lindin, pavarësisht se kujtë race i përkasin. Shumë shpejt nisë dhe hedh hapat e parë. Kur është 6 javësh, këlyshi nisë të shohë me kureshtje botën rreth e qarkë. Ai fillon të luajë me vëllezërit dhe motrat dhe i pëlqen të bëj kollotumba. Kjo është edhe pjesa e dytë. Fjalët për ju janë të qarta. Kollotumba është kur rrokullisemi në bar. Dhe fjalia për mblese është këlyshët kanë të njëjtën trup pavarësisht racës së tyre. Pra janë njësoj. Dhe shkojmë te pjesa e tretë. Titulli është Gorilla. Të gjithë femrat e majmunëve janë nëna të përkushtuara. Gorillat tokë me shimpanzet i përkasin familjes së majmunëve. Foshnja e gorillës ka një nga nënat më të mira në botë. Një gorill e rritur të trem kur e shikon, por ajo është një nënë e dashur dhe e dhemshëm për të vegjëlit e saj. Nëna gorill e lan dhe pastron foshnjën, e ushqen derisa mbush 3 vjeç dhe e mbron e i vjen në ndihmë në rast rreziku. Ky është edhe pjesa nëna gorilla. Edhe këtu fjalët janë të kuptueshme, mund marrim fjalën vetëm të përkushtuara, pra do të thonë janë të kujdesshme, kujdesen shumë pas fëmijëve të tyre, i kushtojnë kujdes të jashtëzakonshëm.
dhe fjalia përmbledhëse është nëna gorill, është nga nënat më të mira në botë. Dhe shkojmë te pjesa e katërt, titulli është peshqit. Ë, shikoni dhe figurat e bukura me ngjyra që janë në libër. Peshqit jetojnë në oqeane, në dete, në lume, në liqene dhe në rezervuar. Në pjesën më të madhe, peshqit kanë lëkurë me luspa dhe penë për të nutuar në ujë. Ato përdorin velenzat për të marrë frymë. Shumë nga peshqit lëshojnë sasi të mëdha vezësh. Më pas, ato çelin peshqit e vegjit. Peshqit janë ushqim për peshkaqenët dhe tartarët e tjerë të detit. Ato kanë shumë mënyra për të larguar armiqtë e tyre. Atëherë, fjalia përmbledhëse, peshqit përdorin velëza për të marrë frymë. Pra, këto ishin 4 pjesët, 4 paragrafet, së bashku me titujt e tyre dhe me 4 fjalit përmbledhëse që më vonë do t'ju shërbejnë si pika plani dhe këto pikat përmbledhëse, fjalit përmbledhëse që formuluan, na ndihmojnë që të formulojnë përmbajtjen e pjesës. Pjesa që lexuam është tregim, por nuk është tregim letrar, është tregim jo letrar, çdo të thotë, tregimi jo letrar ka funksion praktik. Qëllimi i këtij tregimit është informimi, pra është një tregim informues. Na jep informata për bletët, për qenin, për nënën gorill edhe për peshqit. Dhe ky tregim jo letrar realizohet nëpërmjet fakteve e të dhënave. Dhe këtë ka bërë edhe çështja autori që ka shkruar pjesën. Për të na njohur ne, për të na dhënë informacione rreth bletës, qenit, nënës gorill edhe peshqve. Për të mësuar më shumë rreth tyre. Ne kalojmë te punimi i rubrikës Lexoj dhe kuptoj pyetje. Ne marrim pyetjen e parë. Ku i mbajnë njerëzit bletët? Njerëzit bletët i mbajnë në përfusha, që vendosin ato kosheret e tyre, pra në ajër të pastër. Si quhen ata që rritin bletë? Njerëzit që rritin bletë quhen bletërritës. Sa herë mund të plickoj bleta në jetën e saj? Bleta në jetën e saj mund të plickoj vetëm një herë. Ku quhet plotësisht i rritur në një këllysh qeni? Në moshën 2 vjeç, një këllysh qeni mund të quhet plotësisht i rritur. Kur i japin syt dhe vegjlit e qenve, atëherë i japin syt në moshën kur është 6 javësh. Cilës familje i përkasin gorilla? Atëherë gorillat i përkasin familjes së majmunëve. Dhe në sa vjeç kujdeset nëna gorill për foshnjën e saj, atëre e nëna gorill e ushqen dhe në 3 vjeç dhe e mbron dhe i vjen në ndihmë në rast rreziku. Ku jetojnë peshqit? Peshqit jetojnë në oqeane, në dete, në lume, në liqene dhe në rezervuar. Me se shtohen peshqit? Atëre peshqit lëshojnë sasi të mëdha vezës dhe vezës çelin peshqit e vegjël dhe peshqit të rriten. Pra këto ishin disa nga pyetjet në rubrikën Lexoj dhe kuptoj. Të shkojmë në rubrikën Reflektoj. Atëre, e para është, a keni parë koshere dhe hoje bletësh? Mendoj që pjesa më e madhe prej jush mund të kenë ato që kanë në shtëpi përdhese, ose ato që jetojnë në fshat, mund të kenë koshere pletës dhe kam parë disa prej jush, sepse mësuesja e di këtë informacion. Atëre, për të ndërtuar koshere në bletëse, përdorin si pemë pishën. Ju jeni të vegjël dhe mësuesja bana disa nga informacione ju kam dhënë. Hojet e bletës kanë strukturë gjashkëndore. Kjo strukturë kërkon një sasi të vogël dylli, por pastaj aty brenda zë një sasi maksimale mjalti pastaj. Hojet janë gjashkëndshe, ato i përdorin bletët i mbushin në 2 deri në 3 rreshta dhe i mbushin me hoje dhe bashkohen
në një pikë në qendër, prandaj hujet janë gjashkëndore. Atëherë, cilë lloj qeni të pëlqen më tepër? Të veglit apo të mdhej? Për shembull, mësuesja Arbana pëlqen qeni Pomeranian, sepse forma kokës si ngjan kokës së dhelprave, në ndoshta e njini, forma e majës hundës, ai e ka rrumbullakët, është shumë qeni i bukur. Ka një farë mirësjellje që jep një shprehje të kënaqur dhe dashamirë se ky lloj qeni, syti ka në ngjyrë të errët, është shumë kureshtar, inteligjent, veshët janë në distancë të shkurtër dhe qafën e ka me gjatësi të shkurtër dhe është qen i mrekullueshëm, tusa Arbana këtë lloj qeni pëlqen. Përmend disa lloj peshish që nje. Për shembull, peshi që jetojnë në detin Njon dhe Adriatik në Shqipëri është qefulli, lebreku, gjala egër, salmoni, peshk ushtis, e të tjerë. Ju mund të gjeni dhe më shumë. Dhe në fund, thot, lexo kuriozitetet të tjera për kafshët dhe tregojnë në klasë. Atëre, ju do t'i lexoni dhe do t'i tregoni mësuses në grupin që e tonë, atje ku diskutojmë. Dhe para se të kalojmë te detyra, themi për mbajtjen në mënyrë më të thjeshtë, ashtu siç e kemi bërë në çdo orë mësimi. Tërë, bletët janë insektet më të dobishme që kemi, bletët prodhojnë mjalt, dhe mjalt janë shumë i dobishëm për shëndetin e njeriut. Atëherë bletët jetojnë në koshere, në shtëpisa të vogla, dhe njerëzit që rrisin bletët quhen bletërritës. Bleta pickon vetëm mirë në jetë, dhe në momentin që pickon, pjesa e pasme e trupit të saj të shkëputet dhe bleta ngordh. Një krysh qeni, kur lind është i verbër, ai do 2 vjeç që quhet i rritur. Dhe pas kur është 6 javësh, klyshi nis të shoh me kureshtje botën rreth e qark dhe fillon të luajë me vëllezërit dhe motrat e tij. Dhe flasim për gorillën. Atëre, nënat gorillë janë nënat më të mira në botë, sepse ato kujdesen shumë për foshnjën e tyre. Një gorillë e rritur të trem, por është një nën me përkujdesje të jashtëzakonshëm, e lan, e pastron, e ushqen foshnjën e saj deri në moshën 3 vjeç dhe i vjen në ndihmë në rast rreziku. Peshqit jetojnë në oqeane, në dete, në lumenë, në liqene dhe rezervuare, kanë lëkurë me luspa, kanë pendë për të nëtuar, me anë të velëzave ato marrin frymë. Lëshojnë sasi të mëdha vezësh, ku më pas shelin peshqit e vegjël, janë ushqim për peshkaqenët dhe gjatarët e tjerë të detit. Dhe kjo ishte dhe përmbajtja jonë. Si të tyrë shtëpie, keni të gjeni kuriozitete të tjera për bletët, për qenin, për nënën gorill edhe peshit, kuriozitete që ju kënaqin. Dhe në fletor do të shkruani nga një fjali për gorilla, për bletët, për qent edhe për peshit. E keni në faqen 169 në rubrikën shkruaj. Dhe tani shkojmë te mesazhi. Pra nga pjesa sot a e dini se ne morëm informacione dhe kuriozitete për bletët, qeni, nënën gorill, peshit. Edhe Tuzer Bana ju këshillon, gjithmonë merrni informacione, gjithmonë lexoni, sepse leximi është pasuri, kurse dituria është forcë edhe fuqi. Ky ishte mësimi për sot. Faleminderit. Shihemi nesër. Shëndetje të dashur fëmijë, jemi përsëri së bashku në lëndën e gjuhës shqipe. Tema për sot, kompjuteri dhe televizioni. Është një temë që ju e keni për zemër dhe shumë e bukur. Sot jemi në rubrikën flasim. Çfarë do të bëjmë ne sot? Ne do përqendrohemi te çështjet kur flasim për kompjuterin dhe televizorin. Do përshkruajmë rregullat që përdorim në kompjuter, do përshkruajmë emisionin e preferuar dhe të mbajmë qëndrim ndaj veprimeve tona. Atëherë fjalët
që shikoni në ekran, janë fjalët mbi të cilat është ndërtuar pjesa sot, për të cilën do bëjmë dhe diskutime. Pra sot do bëjmë diskutime për mënyrën se si ndikon kompjuteri dhe televizori në jetën tonë të përditshme. Veprimtarit që do zhvillojmë sot. Prezantimi I temës, pra si që thash kompjuteri dhe televizioni, jemi në rubrikën Flasim, çfarë dim për kompjuterin e televizorin, leximin e pjesës, diskutimin e situatave, preferencat e programeve tuaja, rregullat e përdorura në kompjuter, si dhe koha që kalojmë me kompjuterin apo televizionin. Atëherë, mësimin e fillojmë, çfarë dim për kompjuterin? Kompjuteri është një makinë llogaritse e sofistikuar, e shfrytëzon për burim informacionesh, ka një komunikim të shpejt, pa marrë parasysh largësin, website me përmbajtje argëtuese dhe me lora pa fund. Çfarë dim, shikojmë ekranin, çfarë dim për televizorin? Atëre, është pajisje e sofistikuar, që shërben për transmetimin e fotografive të lëvizshme për syrin, me shtypjen e një butoni ke botën reale dhe imaginare para vetes, dhe burim informacionit dhe I diskutimeve. Dhe shkojmë te leximi I pjesës. Pra, titulli, kompjuteri dhe televizioni. Jemi në rubrikën flasim. Albi është në zonën si klasës së dytë. Ai ka pak kohë që ka mësuar të punojë në kompjuter. Albit I pëlqen shumë kompjuteri. Mami e këshillon si të lundroj I sigurt në internet. Atëherë pyetja e parë, po ti si punon në kompjuter? Çfarë bën? Mëson apo luan? Kjo është pyetje për ju të dashur fëmijë. Librin e gjuhës e keni hapur në faqen 171, pra është një pyetje që do ta diskutojmë dhe në grup, mësuesja do t'ju dëgjoj. Pra në kompjuter ne mund të punojmë duke marrë informacione për orën mësimore, duke mësuar, por dhe duke u argëtuar, ashtu siç bën Albi dhe mendimin e mamit, ai lundron I sigurt në internet. Dhe shkojmë te paragrafi tjetër. Edlirës motrës së vogël të Albit I pëlqen shumë të shikojë televizor. Ajo shef filma vizatimor dhe emisione për fëmijë. Kompjuterin e përdor më pak, vetëm kur luan me Albin, por ajo harxhon shumë kohë para televizionit. Dhe lexojmë pyetjen, si të duken veprimet e Edlirës? Pra, Edlira shikon filma vizatimor për fëmijë dhe vepron shumë mirë dhe emisione për fëmijë, por ajo harxhon shumë kohë para televizorit. Dhe ky është një gabim I Edlirës, sepse të harxhosh shumë kohë para televizorit do të thotë të kesh shumë kohë më pak për mësimet. Pra, Edlira duhet që ta racionoj kohën si për televizorin ashtu dhe për kompjuterin. Dhe kalojmë te pyetjet. Punojmë pyetjet në libër. E para, të pëlqen më shumë kompjuteri apo televizori? Edhe kjo është pyetjet janë për ju fëmijë, do po I diskutojmë së bashku. Pra, edhe kompjuteri është I bukur, ka bum informacionesh, edhe televizori është argëtues, ka bum informacionesh, lajmesh, lojrash, ashtu siç ka edhe kompjuteri. Por kompjuteri si pas mendimi tim, është më praktik. Për shembull, nëse ju keni një program online që doni ta shikoni një lojë të bukur ose një film për fëmijë dhe nuk ndodheni aty, jeni në makinë, atëherë ju hyni në celularin tuaj ose në iPadin tuaj dhe e shikoni filmin. Pra, kompjuteri është më praktik. Dhe shkojmë te pyetja dytë. Dita përdorosh internetin? Mendoj se po, sepse ne kemi diskutuar dhe më parë, ju dini ta përdorni kompjuterin. Përse e përdor? Atëre,
Ju e përdorni për të marrë informacione, si për orën mësimore, për detyrat e shtëpisë, marrim informacione, por e përdorim edhe për lojra, për argëtim. Dhe vazhdojmë te pyetja e tretë, a ju respekton këshillat e prindërve kur lundron në net? Edhe këtë pyetje ne kemi diskutuar në klasë, kur ka qenë dita e internetit, lundrojmë të sigurt në net, dhe shumica për jush i respekton këshillat e prindërve. Pra, mësuesja e ka dëgjuar dhe ju e zbatoni këtë. Cilat janë lojrat që luani ju në kompjuter? Pra, lojrat e juaja në kompjuter janë të shumta, mësuesja Arbana i di disa prej tyre dhe dua që ju në detyrën e shtëpisë ose në fletoren e shënimeve të diskutojmë për lojrat që ju luani më të preferuarat, lojrat më të preferuara që luani në kompjuter. Dhe kalojmë te rregullat. Mes bisedo me shokut për rregullat e mëposhme, i respekton apo jo? Hiq ato ose shto ato që të pëlqejnë dhe ato që nuk të pëlqejnë. Lexojmë rregullën e parë. Kompjuterin duhet ta përdorim me lejen e prindërve. Juve patjetër që ju pëlqen, sepse kompjuteri ka programe që nuk është për moshën tuaj. Dhe patjetër që ky rregull është i pëlqyeshëm, e përdorim me lejen e prindërve. Rregulli i dytë, në kompjuter dua të luajmë në një kohë të caktuar. Pra, edhe kjo është një rregull shumë e mirë. Kompjuteri duhet të ketë një kohë të caktuar, sepse siç e thas mësuesja Arbana, sa më shumë kohë në kompjuter, aq më pak kohë për të bërë mësimet, në një kohë të caktuar. Dhe rregulli i tretë, duhet të rrim larg ekranit që të mos të dëmtojmë syt. Edhe këtë ju e dini, pra afër ekranit dëmtohen syt, dëmtohet shikimi. Pra, prandaj dhe themi rregullën e dytë që duhet në një kohë të caktuar dhe para kompjuterit nuk duhet të qëndrojmë më shumë se 2 orë. Pra, koha është 1 deri në 2 orë. Dhe shkojmë te rregulla tjetër. Duhet të biesh dakord me prindërit për lojrat që do të luash. Patjetër, dhe kjo është rregull shumë e mirë, duhet të jeni dakord me prindërit, sepse prindrit duhet të kontrollojnë sa të sigurt jeni ju që të lundroni në net. Dhe në këtë rregull të fundit, edhe prindi mund të marrë pjesë dhe të luajë me lojrat tuaja, të luani së bashku. Dhe shkojmë te programet televizive që janë aq argëtuese për ju. Pra, programet televizive që të pëlqejnë më shumë. Sepse Arbana ka sjell disa programe, Art dhe Fan është shumë e bukur, ose Bumerangu, që ka filmat për fëmijë, Scooby-Doo, Mario, Plastelina Magjike, Aventurat e Peter Panit, që e shikojmë edhe në televizionin Klan. Por ju do shkruani programet tuaja televizive që keni më të preferuar, programet që ju shikoni dhe ju argëtojnë çdo ditë. Mësues Arbanas, për shembull, i pëlqen programi televiziv, programi që është për historinë, ose programet televizive që flasin për natyrën, ose programet televizive që flasin për shëndetin. To janë programet që mësues Arbana i ndjek dhe i pëlqen shumë, por edhe programet për kafshët. Pra, edhe për kafshët është një program shumë i bukur se merr informacione të shumta, edhe fillon edhe një botën e kafshëve. Çfarë japim ne sot? Pra, duke e ditur dëshirën e fëmijëve që punojnë në kompjuter, edhe e përdorin shumë kompjuterin dhe televizorin, dhe shumë herë, në shumë raste, e kalojnë kohën duke ndenjur shumë kohë pranë televizorit edhe kompjuterit, kemi sjell disa këshilla. Atëherë, televizori është relaksim për ju, është aventurë, është çlodhës, sepse ka shumë programe që ju çlodhin, por ka diçka, televizori sjell shqetësime. Pse sjell shqetësime? Bëhet ndërrimi me shpejtësi i imazheve, zhurma është e madhe dhe figurat shoqërohen me zot lart.
Ka emocione, si në filmat që shikoni, si në filmat për të rritur, edhe në filmat për fëmijë, ka frikë, ka gësim, ka agresion, pra ka shumë emocione dhe ju ngarkoheni me këto emocione dhe bëhet problem për ju të dashur fëmijë. Prandaj duhet të keni, ta kontrolloni televizorin, jo çdo program dhe kjo bëhet nga prindërit. Prindërit duhet të shikojnë bashkë me ju fëmijë programe duke i shpjeguar juve kush është i mirë dhe kush jo. Dhe kalojmë në këshilla për kompjuterin. Edhe kompjuterin ju e përdorni shumë dhe ju e kaloni atë masën. Atëherë në kompjuter pa tjetër, ju mësoni, luani, merrni informacione për orë mësimore, nuk duhet të rrinë më shumë se një orë dhe në dy orë, sa më shumë ko të qëndroni në kompjuter, aq më pak ko do keni për mësimet. Pra, edhe kjo ndenja shumë e kompjuterit, e para ju largon nga mësimet, dhe e dyta ka programe që nuk janë për nivelin tuaj. Ka dhe programe jo të përshtatshme për ju. Pra, sot diskutuam për kompjuterin dhe televizionin, që ka bum informacionesh, janë të dyja argëtuese, për vetë bumin e informacioneve të lajmeve, të programeve, që ka, që ju pëlqeni aq shumë, por dham dhe ato që kur e kalon shumë, ndikon të ju fëmi, sepse ka programe që nuk janë të përshtatshme për ju, dhe ndikon edhe në botën tuaj emocionale, dhe sjell shqetësime, por edhe në shëndetin tuaj, sjell shqetësime për sytë. Dhe Susar Bana, si detyrë, ju kam dhënë të pëlqejnë më shumë televizioni apo kompjuteri, pse ju pëlqen? Pra pak më shumë kush ju pëlqen nga ato të dyja, të shkruash për një program televiziv që ti preferon dhe të përshkruash një lojë që ti luan në kompjuter dhe e ke më për zemër, ha? Tërë folëm për kompjuterin dhe televizionin, për kohën që duhet t'i kushtojmë kompjuterit dhe televizionit, për lundrimin ton të sigurt në net, folëm dhe diskutuam për rregullat, dhe tani japim mesazhin. Kalimi i tepërt i kohës para ekranit të televizionit ose para kompjuterit ndikon negativisht në socializimin e fëmijës, duke e bërë atë individualist, duke e mbyllur në botën e tij. Fëmijët duhet të kenë kohë të mjaftueshme për përvojat e tyre reale, duke kaluar kohë më shumë me shokët. Ky ishte mësimi për sot, shihemi nesër. Përshëndetje të dashur fëmijë, ja ku jemi përsëri së bashku në mësimin e gjuhës shqipe. Tema për sot, tregim me ilustrime. Është një temë shumë e këndshme për ju. Çfarë do të bëjmë ne sot? Ne do rendisim sakt pjesët e tregimit, do shkruajmë tregimin duke u përgjigjur pyetjeve, do bëjmë qortime të thjeshta drejtshkrimore, do respektojmë rregullat drejtshkrimore gjatë të shkruarit të tregimit. Fjalët që paraqiten në ekran janë fjalët mbi të cilat është ndërtuar pjesa tregim me ilustrime. Pra, sot do bëjmë shkrimin e një tregimi duke parë figurat që janë në libër. Veprimtarit. Atëre, prezantimi temës, lloji pjesës, plotësimi i tregimit duke u përgjigjur pyetjeve, formulimi i fjalive përmbledhëse, shkrimi i tregimit si pas radhës së veprimeve. Tërë, si që thash dhe mësu Sarbana, tema për sot tregim me ilustrime. Jemi në rubrikon shkruajmë. Atëre, tregimin si zhanër artistik ne kemi diskutuar, sot është tregim me ilustrime, dhe ilustrimet janë imazhe artistike për të ilustruar një tekst, poezi, revistë, një përrall për ta dekoruar dhe për ta bërë më tërheqëse dhe më argëtuese për ju fëmijë. Atëre, si veprimtari të dytë, kemi plotësimin e tregimit duke u ndihmuar nga fjalët ndihmëse.
Nëse do ta shikojmë 2 minuta paqen, do shikojmë se çdo pjesë që është dhënë është e shoqëruar nga ilustrimet edhe nga fjalën ndihmëse. Dhe ushtrimi 1, protestoj tregimin duke u përgjigjur pyetjeve, përdor fjalët ndihmëse. Atëherë ne do plotësojmë tregimin pjesën me fjalën ndihmëse. Në pjesën e parë, fjalën ndihmëse, dhuronte mërzit disati dhe plotësojmë. Doriani u mërzit pak. A i kishte menduar ta uronte, ta përqafonte dhe t'i dhuronte një vizatim. Pra këto janë fjalën ndihmëse dhe ne e protestua. Dhe shkojmë ke pjesa dytë. Lexojmë fjalën ndihmëse ditëlindjen, babin udhëtim pune. Dhe e plotësojmë. Doriani bashkë me babin e tij përcollën mamin për një udhëtim pune. Të nesërmen mami kishte ditëlindjen. Dhe shkojmë te pjesa tretë. Në mbrëmje, mami e falenderoj dhe foli gjatë me Dorianin në përmjet kompjuterit. A i pjeti i qetë dhe i gëzuar. Mami kishte pëlqyer shumë vizatimi ti. Dhe kjo është pjesa e tretë me fjalët ndihmëse. Dhe shkojmë te pjesa e katërt, babi e qetësoi, pra fjalën ndihmëse kompjuter, qetësoi, ndihmoi. Babi e qetësoi, ulën të dy në kompjuter, Doriani bëri një vizatim shumë të bukur, babi e ndihmoi që t'ia niste mamit me postë elektronike. Atëherë, ky ishte edhe këto janë pjesët që i plotësuam me fjalën ndihmëse përkatëse. Dhe shkojmë te renditja e tregimit dhe për secilën pjesë do shkruajmë fjalët ndihmëse dhe fjalët përmbledhëse. E para, Doriani bashkë me babin e tij përcollën mamin për një udhëtim pune. Të nesërmen mami kishte ditëlindjen. Të dashur fëmijë, kjo do të jetë njëshi. Pjesa dytë. Doriani u mërzit pak. A i kishe menduar, ta uronte, ta përqafonte dhe t'i dhuronte një vizatim. Kjo është pjesa e dytë. Dhe shkojmë te pjesa e tretë. Babi e qetësoi, u ulën të dy në kompjuter. Doriani bëri një vizatim shumë të bukur. Babi e ndihmoi që t'ia niste mamit me postë elektronike. Pra kjo është e treta. Dhe shkojmë te pjesa e katërt. Në mbrëmje, mami e falenderoi dhe foli gjatë me Dorianin në përmjet kompjuterit, a i tjeti i qetë dhe i gëzuar. Mamit i kishe pëlqyer shumë vizatimi i ti. Atëre, to janë dhe pjesët dhe shkojmë fjalia për mblese për pjesën e parë. Doriani bashkë me babain përcollën nënën në udhëtim. Për pjesën e dytë, a i mendoj t'i dhuronte një vizatim. Fjalia për mblese për pjesën e tretë, babi i propozoi t'ia nisë vizatimin me postë elektronike. Dhe pjesa e katërt, mami e falenderoi Dorianin për vizatimin e tij. Pra këto ishin edhe fjalitë për mblesë për pjesën. Secila pjesë që shikoni fëmijë, ka pyetjet, grupin e pyetjeve. Dhe shkojmë te grupi i pyetjeve, grupi i parë i pyetjeve. Kë përcollën Doriani me babin e tij? Doriani me babin e tij përcollën nënën në një udhëtim pune. Ku përshkonte ajo? Ajo përshkonte për një udhëtim pune. Çfarë kishte të nesërme? Ajo kishte ditëlindjen. Ne shkojmë te grupi i dytë i pyetjeve. Si u ndje Doriani dhe çfarë dhurate kishte menduar ai për mamin? Doriani u mërzit pak, ai kishte menduar t'i dhuronte një vizatim. Ne shkojmë te grupi i tretë i pyetjeve. Kush e ndihmoi për të zgjidhur problemin? Dorianin e ndihmoi babai për të zgjidhur problemin. Si ja nisën vizatimin mamit? Mamit ja nisën vizatimin me postë elektronike. Dhe shkojmë te grupi i katërt. A u gëzua mami? Si komunikoi Doriani me mamin? Si u ndje ai? Mami jo vetëm që u gëzua, por e falenderoi Dorianin për dhuratën që i bëri. Ajo komunikoi me Dorianin nëpërmjet kompjuterit. Doriani u ndje shumë i lumtur sepse mami e kishte pëlqyer. Këto janë pyetjet që ishin në libër. Dhe shkrimi i tregimit të plotë. Doriani bashkë me babin e përcollën mamin për një udhtim pune. Të nesmen ajo kishte ditëlindjen. Doriani u mërzit sepse donte t'i dhuronte një vizatim. Babai i propozoi
të aqon të vizatimin online me posë elektronike, mami e falenderoj Doriani. Ky është edhe shkrimi i tregimit dhe në bazën e këtij do bëni dhe do mësoni dhe përmbajtjen e pjesës. Dhe shkojmë te surprizat për ditëlindjen e mamit, me që edhe ky tregim me ilustrime është një nga surprizat që bën djali mamas për ditëlindje. Cilat janë disa nga surprizat për ditëlindjen e mamit? Së pari, bli diçka mamit që e pëlqen, a? Ke dëgjuar që mami pëlqen një libër kur keni dalë së bashku për shopping, ose mami pëlqen një shall të bukur, ose pëlqen një filxhan kafeje, është filxhani shumë i bukur dhe ju ja bleni patjetër me ndihmën e babait. Atëherë mund t'i bëni një kornizë me foton tënde, si djem tashu dhe vajzat, dhe zbukurojni kornizën dhe të jeni sigurt që mami do emocionohet shumë. Mund t'i përgatisni ëmbëlsirën që pëlqen më shumë, ose mund t'i gatuani mami diçka në drek dhe mund të uleni të dyja, por mendoj që për këtë opsion më shumë mundësin e kanë vajzat për të përgatitur, kurse djem, mendimin e babait, mund t'i blejnë në pasiqëri ëmbëlsirën që mami ka qepë, që e dëshiron shumë dhe e përdor gjithmonë. Por mund shikoni një film bashkë, edhe ju e keni bërë këtë, ose Serbana ju sugjeron një video kur ju keni qenë të vegjël dhe ju sugjeroj dhe e them me plot bindje që mami do emocionohet jashtëmase kur t'ju shikoj që ju keni qenë të vegjël dhe tani jeni rritur dhe jeni bërë shok dhe shoqeve të mamas. Këto ishin disa nga surprizat për ditëlindjen e mamit. Pra, është një tregim shumë i bukur, tregimi me ilustrime, është shumë i këndshëm, për vetë ilustrimet që përmban, edhe ngjyrat që jep autori. Si detyrë, keni shkruani tregimin të plot, dhe pse Arbana do kënaqem kur t'ju lexoj detyrën, si do ta surprizoni mamin për ditëlindje. Do më tregoni surprizat që do t'i bëni ju mamave për ditëlindje, patjetër me ndihmën e babait. Atëherë, ky ishte tregimi për sot, tregim me ilustrime. Mendoj se u kënaqëm shumë. Faleminderit, shihemi nesër. Përshëndetje të dashur fëmijë, jemi përsëri së bashku në mësimin e gjuhës shqipe. Tema për sot, historia e orës, është një temë shumë e bukur dhe shumë argëtuese. Çfarë do të bëjmë ne sot? Ne do lexojmë tekstin, jo letrar, si gjithmonë duke mbajtur shënime për fjalët e reja, do nënvizojmë pjesët që duken më të rëndësishme, do krijojmë pyetje rreth përmbajtjes së tekstit për ta kuptuar më mirë tekstin dhe do lidhim pjesën me përvoja nga jeta jonë reale. Fjalët që shikoni në ekran janë fjalët mbi të cilat është ndërtuar kjo pjesë jo letrare. Atëherë sot do bëjmë diskutim mbi historinë e orës. Si burime dhe materiale didaktike, si në çdo orë, tekstin e mësimor dhe foto me lloje të ndryshme orës, si dhe informacione. Veprimtaritë që çdo zhvillohen sot
prezantimi pjesës, leximi i drejtuar, ndarja në paragrafe, formulimi fjalive përmbledhëse, tregimi i përmbajtjes dhe mesazhi që do të jepet nga ana jonë. Atëre kemi hapur librin në faqen 173, tema është historia e orës. Si fillim, shtrojmë pyetjen çfarë dim për orën. Dim që ora është një shpikje e vjetër e njerëzimit, u shpik për të plotësuar nevojat e njerëzimit, orë do të thotë kam ban, dhe ora ka akrepa për të matur orën, minutat dhe sekondat. Në të janë gjërat që ju duhet i dini fëmi. Tërë kalojmë në veprimtarit. Bëjmë leximin e pjesës. Titulli, historia e orës. Jemi në rubrikën lexojmë. Që nga titulli kuptojmë që kemi informacione për shpikjen e orës, dhe lloje të ndryshme të orëve. Atëherë lexojmë pjesën. Jemi në faqen 173 dhe vazhdojmë leximin. Shumë kohë më parë nuk ekzistonin orët dhe njerëzit e matnin kohën që kalonte me anë të shenjave. Për shembull, me anë të yjeve natën dhe me diellin gjatë ditës, njerëzit përdornin orën diellore duke u orientuar nga hijet që lëshonin pejmët dhe njerëzit mbi tokë, përveç ditëve kur moti ishte me re. Ka pasur komatës që e tregonin orën përmes pikave të ujit, por në dimër ata mund të ngrinin. Një mjet tjetër për matjen e kohës ishin dhe qërin, që digjeshin nga dalë, por ata her pas here mund të fikeshin. Më vonë, u shpikën orët me rërë, por edhe ato kërkoni shumë kujdes, sepse dikush duhet i kthente përmbys në kohën e duhur. Më në fund, njerëzit ja dolën të shpiknin orën me akrepa. Ajo funksiononte në bazë të peshave dhe të disa rrotave me dhëmbëza. Me kalimin e viteve, orët janë përmirësuar vazhdimisht. Sot, ne përdorim orët me kujdise, me bateri ose elektronike. Pra, ky ishte dhe mësimi, historia orës, është një pjesë jo letrare, e diskutuam dhe një orë më parë, pjesa jo letrare, janë pjesët që japin informacione. Atëre, shkojmë të rubrika fjalë të reja, dhe shikojmë, sot kemi vetëm një fjalë të re, fjala shpik do të thotë krijoj diçka të re që nuk njihe më parë. Atëre, bëjmë ndarjen në paragrafe dhe krijimin e fjalive përmbledhëse siç kemi vepruar çdo orë. Shumë kohë më parë nuk ekzistonin orët dhe njerëzit e matnin kohën që kalonte me anë të shenjave. Për shembull, me anë të yjeve natën dhe me diellin gjatë ditës. Me lapsin të dora, ky është paragrafi i parë dhe fjalia përmbledhëse, njerëzit e matnin kohën me anë të shenjave. Dhe shkojmë te paragrafi i dytë. Njerëzit përdornin orën diellore duke u orientuar nga hijet që lëshonin pemët dhe njerëzit mbi tokë, përveç ditëve kur moti ishte me re. Ka pasur komatës që e tregonin orën përmes pikave të ujit, por në dimër ata mund të ngrinin. Dhe ky është paragrafi i dytë dhe fjalia përmbledhëse, njerëzit përdorin orën diellore duke u orientuar nga hijet. Dhe shkojmë te paragrafi 3. Një mjet tjetër për matjen e kohës ishin dhe qërin që digjeshin nga dalë, por ato herë pas here mund të fikeshin. Fjalia përmbledhëse për paragrafin e 3, mjet për matjen e kohës ishin dhe qërin. Por kishin një defekt, sepse herë pas here mund të fikeshin. Dhe shkojmë te paragrafi i 4. Më vonë u shpikën orët me rërë, por edhe ato kërkoni shumë kujdes, sepse dikush duhet t'i kthente përmbys në kohën e duhur. Dhe fjalia përmbledhëse, pra shpikën orën me rërë. Dhe shkojmë te paragrafi i fundit, paragrafi 5. Më në fund, njerëzit ja dolën të shpiknin orën me akrepa. Ajo funksiononte në bazë të peshave dhe të disa rrotave me dhëmbëza. Me kalimin e viteve, orët janë përmirësuar vazhdimisht, sot ne përdorim orë me kujtisje, orë me bateri ose elektronike. Dhe fjalia përmbledhëse u shpikën orët me akrepa. Pra, në fillim njerëzit e matnin kohën me anë të shenjave, më pas përdorën orën diellore, më pas përdorën qërin, përdorën orën me rër, pastaj shpikën
orën me akrepa, më pas e përmirësuan orët dhe me kalimin e viteve prodhuan orët me kujdesje, me bateri dhe elektronike. Pra ky është edhe materiali se si ka filluar historia orës. Dhe shkojmë te rubrika punimi në libër, lexoj dhe kuptoj. Lexoj dhe kuptoj. Lidh me shigjet llojin e orës me problemin që ajo mund të kishte. Atëre, ora diellore ishte mungesa e diellit në ditët me re. Kjo ishte problemi që kishte. Ora me ujë, u shpik ora me ujë, ngrinte ujë në dimër. Ky ishte problemi i orës me ujë. Dhe shkojmë te ora me qëri. Problemi ishte fike e pas here. Dhe shkojmë te ora me rër, duhet ta kthehe orën her pas here. Pra këto ishin orët bashkë me problemet që ato kishin. Atëre, lexojmë konkluzionin, më mirë informacionin që është në libër. A e dini se ora me lavierës që shikojmë në figurë është përdorur për herë të parë në Londër. Ajo ishte më e saktë në matin e kohës. Edhe mësuesja Arbana kërkon nga ju që të gjeni informacion për orët, por kuriozitetin më të bukur për orët. Pra, të lexoni dhe të dini për historinë e orës. Dhe shkojmë Tuse Arbana ka shkruar në ekran, çfarë simbolizon ora në jetë. Atëre, në çdo tik-tak të orës, kalon koha. Në çdo rraje të zemrës tonë, kalon jeta. Pra, ora simbolizon jetën. Akrepat e orës lëvizin poshtë e lartë, dhe përsëri, ashtu dhe jeta jonë është një cikël, ashtu si ora, që bën tik-tak gjithë ditën, dhe bën ciklin e vet, ashtu dhe jeta ka ciklin e vet. Akrepat e orës nuk ndalojnë derisa të mbaroj bateria. Ashtu dhe jeta jo, ne nuk heqim dorë prej saj derisa të kemi frymë. Pra ora simbolizon jetën. Detyrë shtëpie keni, pse është rëndësishme ora? Pra mësuesja duhet të dëgjojë mendimet tuaja dhe do t'i dëgjojmë te grupi jon, përveç matjes së kohës, pse është e rëndësishme ora? Nëse s'do kishim orë, a do ishim kaq të rregull, a do kishim rregullsi në jetë apo jeta jon do ishte një kaos? Tuse Arbana do t'ju dëgjoj juve mendimet tuaja. Kjo do jetë në fletoren e gjuhës. Atëre, shkojmë te mesazhi, pra lexuam për historinë e orës, për shpikjet që janë bërë nga njerëzimi, hap pas hapi, derisa kanë arritur në perfeksion dhe kanë arritur në nxjerrjen e orëve të ndryshme, pra ka pasur orë uji, orë diellore, po ka dhe orë astronomike, pastaj orë mekanike, pastaj ka edhe orë me lavierës, ka orë elektrike, orë digitale, por edhe orë me fjalë është ora që përdoret më shumë në kompjuter. Por ju do mbani mend orët që janë në libër sepse jeni akoma të vegjël. Si përfundim themi që ora ka më shumë vlera në jetën tonë se sa e mendojmë. Ajo na kujton se koha fluturon dhe nuk ndalet. Ndonjëherë mbush boshllokun e heshtjes dhe më kujton mua ta konsideroj kohën shumë mirë. Ky ishte mësimi për sot, shihemi nesër, faleminderit.